Të dashur miq të kësaj pasmës natë, un kam knasin të kem një personalitet të arteve pamore, bët fjalë për studiuesin Ylli Drishti. Mirë se erdhe këtë pasmës natë. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Ke ardhur edhe me një botim shumë interesant. Bët fjalë për ikonostaset e Shqipërisë, ku na sjell dhe emrat. Shpesh ne i kemi parë nga afër, kemi qenë edhe nëpër kisha të ndryshme, por nuk dim shumë për to. Për herë të parë, vin me detaje, 10 prej krijuesve të ikonostasëve në Shqipëri. Të përgëzoj për këtë botim fillimisht dhe si lindi kjo bulës për të na sjellur këtë panoram të qartë që edhe kjo është lidhur ngushtë me artet pamore. Botimi ikonostasëve të Shqipërisë është i punë bashkë me mikun tim, me bashkë autor me Andrea Lukanin, i cili, si thua, është i fushës, kam marruar për teologji në Athinë, që që ne u bashkuam dy studius ose dy miq për t'i parë në dy këndvështrime dhe në kuptimin religios, sepse arti krishterë është edhe simbolik, dhe nga ana tjetër, nga ana jonë, që jemi në fushën e arteve pamore në kuptimin e vlerave artistike të qasjellin këto po themi thesare të shkimis kulturore. Paka shumë Ylli, ne kemi në dy faza. Kemi murale, që kanë qënë të pikturuara në fazën e parë në mur, dhe më pas vinë këto ikonostaset e bukra të gdhëndëra në drusi që keni vënde në kopertin. Besoj do jetë nga Berati kjo e kopertinës? Po, është e muzeu të Onufrit në Berat. Si vjen për Ylla? Pra, ne i nisim që në vitet 1600 vinë ikonostaset e para dhe në murale kemi dhe një të Onufrit, mos gaboj? Po, qofse do futemi më thellë tek historia e ikonostaseve, tek bazilikat paleokristiane, i përkasi shekullit 4-6, gjejmë gjurmë të tyre, ose të tuash pjesë, të pjesëve të poshtme të gdhëndura, ku mbizotrojnë motivi i kryqit dhe atyre floreale, e themin e të luleve, dekoracionit. Dhe këto janë të ekspozuara në muzeet përkatës, në Korçë, në muzeun e Durrësit në Tiranë. Këto quhen templone, kështu njihen në këto bazilikat paleokristiane, në duke edhe në Linë, në Sarand, në Bydis. Këto janë, po themi ne, shembujt e parë të ikonostaseve në historikun e tyre. Kurse më vonë, duke filluar me shekullin e 16, ajo që thatë juve, kemi ikonostaset e pikturuara, ikonostaset prej muri të pikturuara, të cilat kanë disa karakteristikat përbashta. Karakteristikat e përbashta janë që fillimisht janë me dy dyer. Ajo kryesorja, që si kanë atë regullin e vendosjes imazheve, nga ana, po të shkojmë përballë, nga ana jone e djathtë është imazhi i Krishtit, nga ana e majtë është Maria, Shërmëria. Johan Pakzoli dhe Merat. Në këtë fazë, këto dy figura janë bizotruse. Po. Pak më tutje, këto janë pikturuar në mur. Pra, janë të ndërtuar me mur. Tek Onufri, vjet regji karakteristik, ja je pikturuar në ikonostasin dhe nga mbrapa. Kjo bënd të dalushëm që është pikturuar nga Onufri? Jo, është mënyra e ti edhe në valsh, stili. Dhe në këshu, kurse ikonostasin e tjera prej muri, nuk janë vetëm përpara. Kurse Onufri ka pikturuar dhe mbrapa. Dhe në fakt ka qenë ajo në Shën e Premte, në Vlash, e cila dhe u dëmtuar rënd në 2011-ën, pati dëmtime të mëdha dhe rapre grabitjes, u restaurua nga Instituti Monumenteve, por shquhej si një kishë shumë e veçantë për këto pikturimet e Onufrit, apo jo? Sigurisht, Onufri është kryemjeshtri i artit ikonografik, i artit pas Bizantin, duhet themi, në Shqipëri, dhe e ka lënë një koleksion të madhë ikonash, rreth 25 ikona, që janë shpërndara në disa muze, në Berat, në Korçë, ka dhe Muzeu Kombëtar, disa, dhe Galeria Kombëtare kishte një ikon të Onufrit. Dërsa në fushën e afreskeve, e ka krijimtarinë e tij në atë, ku thamë, në zonën e Shpatit, në Valçë dhe në Shelçan, ka në Kostur edhe në Maqedoni, në pikturën murale, po themi. Sigurisht vlerat e ti janë të veçanta. Në
ekspozitat që shteti shqiptar ka hapur qoftë në Paris në 74-ën, në Petit Palais, nga shkrimet e ndryshme të atyre gazetarëve kryesisht, vlerësohet për një art të veçantë, mjaft të bukur. Unë, kur bëra një shkrim për këtë ekspozit, u lidha me arkivin e muzeut, dhe ata kishin ruajtur gjithë botimet e gazetave, dhe më dërguan 11 prej tyre. Unë isha kurios të shikoja dhe më dërguan dhe katalogun, më vonë me post, të bërë prej tyre. Unë isha kurios të shikoja pak ato shkrimet kritike, jo, prezantimi i ekspozitës, në kuptimin e, si që bëhen në këtë rast. Bëhet fjalë për në vitet 74, ajo është hapur në 10 orë dhe i në shkurt, 74-75. Ajo interesantja është që ekspozita ka shkuar me vaporin Dursi. Deri në, deri në verit Francës, ka yrë në lumë në sen, një farë rrugë, pasaj kanë marrë me... Mjaft interesante, dhe si udhëtimi, artit tonë për te i kufive. Vapor, janë dhe shënimet e... Si shkruje dhe si paraqite arti jonë aty, në atë prezentim? Unë prandaj kërkova atyre fotot e salave, dhe ato mi dërguan, më dërguan 15 fotot, 3 foto mi dërguan për t'i botuar, me rezolucion, si duhet, edhe atje janë ato, për shumull, do pëta një pjesë nuk e din, që aty u ekspozua dhe ikonostasi i Metropolis Korçës. Ikonostasi është 15 metra, që është 1759. U ekspozua në këtë, pra u shmontua, u restaurua, dhe u dërgua në ekspozitë. Plus me ikonat e Onufrit, por pjesën më të madhe e cita arkeologjia. Çfarë shkruhej për ikonat e Onufrit? Nuk kam lezuar të thuhet ajo e kuqja e jashtëzakonshme e Onufrit. Nuk është ajo, sepse ka mitë, ndaj të pyeta. Unë nuk e gjeta. Disa thonin që është nga gjaku i ushtarëve, kemi dëgjuar dhe kështu. Disa thonin që është një miksim, kemi dëgjuar në të vërtetë. Vetëm të kuqen ka të veçantë Onufri, apo përbën edhe në një gjë tjetër? Në kundërshtrimin, le të themi, si specialist. Onufri nuk është fjala e kuqja. Problemi është ai që mjeshtër i realizimit të ikonave. Është mjeshtër dhe në zgjidhjen e temës, që ai temave që trajton, se ato janë kanonike, dihen ato temat, 12 festat e Krishtit. Mënyra se si ai zgjidh, mënyra se si ai i vizaton figurat, eleganca, mënyra e pikturimit, po themi, dhe nga ana grafike dhe nga ana koloristike, është e veçantë dhe mjaft e bukur dhe tregon për një gjeni, për një kryemjeshtër. Të paktën me 10.000 ikona që kemi ne të ruajtura në fondet shtetërore, ai dallohet më një herë që është një stili i tij, forma çfarë bën të veçantë që e identifikon, se kjo është e veçanta një artisti. Vizatimi me një elegancë të veçantë është ngjyrat, mënyra kolori i tij, po themi, dhe pasaj zgjidhjet kompozicionale. Ju ftoj të ndjekim një insert për Ylli Drishtin dhe rikthehemi për të vazhduar bisedën, jo vetëm për ikonostasët, por për të biseduar edhe për shtektimin e tij me artet pamore në galeri e Metutja. Ylli Drishti është studiues e kurator arti, është një personalitet i arteve pamore shqiptare. Ai ka mbaruar rish Institutin e Lartë të Arteve në degën piktur monumentale. Më pas është specializuar në vitin 82 në Greqi, më pas në 89 në Athinë, në vitin 96 në Paris. Fillimisht ka qenë mësues vizatimi në rrethin e Krujës, në vitin 79-82 antar i grupit të punës për projektimin dhe realizimin e interierve të Muzeut Kombëtar Gjergj Kasioti Skënderbeu, së bashku me Bashkim Ahmetin, Gazmend Lekën, Mali Pleshtin dhe Leon Çikën. Nga vitit 82-95, restaurator i veprave të artit në Institutin e Monumenteve të Kulturës dhe nga vitin 95-2018, studiues i artit në sektorin e studimeve të artit në Galerinë Kombëtare të Arteve. Nga vitit 2006 në vitin 2018, në galeri ka qenë shef i sektorit të studimeve të artit.
Veprimtarin e ti e ka me skrimtaris, botimi të veprave të ndryshme dedikuar artit e kurimit të ekspozitave, piktorve të njohur. Disa nga botimet e Ylli Drishtit ndër vite janë një vepër dedikuar Aleksandër Filipit, ikona, artistës shqiptar në Akademinë Italiane, vepra dedikuar skulptorit të mirë njohur Janaç Paço, arti bizantin dhe post-bizantin shqiptar në ikona, arti ikonografis shqiptare, 100 vjet Tirana në piktur. Ky është një udhtim telegrafik mbi punën tuaj, por do ndalem prap tek ikonostaset, meqense është libri më i fundit që ju keni nxjerr dhe sapo ka parë dritën e botimit. Folëm pak për pjesën e parë që ka të bëjë për ikonostaset që janë murale. Tashmë vim në cilën fazë fillojnë ikonostaset në formën e drurit. Ikonostaset e drurit i përkasin shekullit 17. 1600. Janë me tre breza. Brezi i poshtëm, i cili dekorohet me gdhëndjet leta, në relief të letë, sa quajmë. Brezi i parë ikonave të mëdha, qoftë do i quajmë kështu, që janë këto imazhet kryesore, Krishti, Shërmëria, Joan Pagzori, dhe nga ana e Marijes vjet dhe imazhi i emrit që mban kisha. Qofse është kisha Shënkollit, vjet Shënkollit, kështu është si rregull. Dhe sipër pastaj është dhe ajo që quhet Desisi me shenjtor anash, dhe sipër është vendosur imazhi kryqit, i kryqëzuar me dy ikona anash. Kjo është skena klasike, sipas masës së kishës, dhe ikonostasi zjerohet ose ka më shumë ikona. Arrin deri në 15 metra. Në të vërtetë, çfarë i bën të veçantë në aspektin estetik dhe artistik këto ikonostase? Ikonostasi ne mund ta quajmë edhe historinë e thonë të artit, si thua, fillimet e skulpturës shqiptare. Pavarësisht se ajo ka karakter religjioz, siç janë ikonat. Aty fillimisht ato janë në relief të ulët, siç thamë, dhe motivet kryesore janë ato, ne i themi florale, bimore, zoomorfe, pra në një, si që janë përshme bi kolonat, janë ato plumbat me kra hapur. Cilat, edhe të janë shumë interesant, se si pas mjeshtrave, ato o bëhen pak skematik, ose janë me trupin e plodh, me ato krahët her janë të shtyra horizontalisht, her janë të ngritura, zbresin poshtë, janë shumë interesante, po shikosh nga njëri ikonostas në tjetrin. Sepse është i parim që ato nuk kopjojnë njëri tjetrin, se cili bën zgjidhjet e veta, mjeshtrat që bëjnë. Zakonisht mjeshtrat kanë qenë familje, punojnë me familje. Ju keni renditur 10 emrat të mjeshtrave njohur. Mund t'i përmendim disa për tyre? Një nga mjeshtrat e mdhjetë është e mdhenjë, ose i pari që ne njohim, është mjeshtri që ka këdhëdhur ikonostasin e katedralit Burimi e Dhënës në Korçë. Është Dhimi dhe Konicioti. Ky është nga studiusit një që si thush, i pari që fut stili rokoko në këdhëndjet në ikonostaset e Shqipërisë. Ikonostasi që po flasim nuk është i praruar, se zakonisht në Shqipëri ikonostaset janë të praruar, pra vishen me fletari. Ky është i thonuar. Këto emra që të thamë, ato i kanë të gdhëndura emrat. I kanë të shkruar vetë. Të shkruar në disa vende, oke dera e bukuroj lartë, kanë shkruar ose shkruaj datën. Kurse të tjerët pastaj janë anonim ose më vonë nga studimet mund dalin nga studimet ndofta edhe të vendeve fqinj ose mbas nesh. Mjeshtër tjetër që ka për stilin e tij të veçantë në ikonostase? Është mjeshtri që ka gdhëndur ikonostasin e Sopikut. Ai është Dimitër Dibrani. Nga një fshat i din afër Maqedonisë. Megaro. Aty thuhet është interesante historia e kishës Sopikut, sepse në kohën e Ali Pashës, kur Aliu ishte akoma pa u bërë pasha,
duke u ndjekur nga ushtria turke, këta në fshatit e shpëtuan, e futën në një vozë vere, shpëtoi jetën. Kurba Pasha u dhuroi ose u ndërtoi kishën dhe ikonostasin. E kanë nga Aliu atë. Është një fshat, kur vajtëm që fotografuam ikonostasin, 3 orë me makinë nga Gjirokastra, shumë largë. Por ishte një... Unë kam punuar në Institutin e Monumenteve, 13, por nuk kam pas rastin të shkoja, nga jë ishte vërtet largë. Edhe nuk pata rastin të shkoja. Këtë radhë që e pas është vërtet një vepër arti, dhe në qofë se ajo rruga do... dhe i bikoa që do asfaltohet. Është një arsye për të shkuar. Do jetë një aset turistik. Ikonostas. Sepse është i mrekullueshëm, është mrekullueshëm. Dhe, pastaj një ikonostas tjetër me vlerë është Muzeu Onufri, ose Katedrale a Fjeta Shanë Mërisë në Berat. Berat. Edhe ajo është një, ajo është i praruar. Aty janë 2 mjeshtra që kanë realizuar. Është e vitit 1805, por është dhe froni peshkopal dhe anvoni që quhet, ajo pjesa e ngritur, ato janë bërë më vonë, kanë datë tjetër. Nuk sepse, janë në të njëjtën kohë. Nuk janë në të njëjtën kohë. Ikonostas tjetër me vlerë që kemi ne është i kishës së Labovës kryqit. Edhe ai është një ikonostas shumë i bukur. Aty ndjehet ajo si thua që magjia ose njështria e madhe e këtyre gdhënzve, edhe kur bëjnë këto plakat e poshtme, të duke sigur janë njësojnë. Në fakt, po të shikosh me vëmendje, ata nuk punojnë me shablon. Ata mund të duke, por mënyra, ata improvizojnë. Pa tjetër. Po kështu dhe kolonat, për shembull, e ikonostasve, në pjesën ku janë këto plakat, po themi, janë katror, ose dhe të këndesh, kur fillon pjesa anash ikonave, janë rumbullak, të aty bëjnë ato gjethet e rushit, vilat e rushit, që dhe janë të këndëndura nga jërë dhe tej e tej, që themin e në formë të antele. Në të vërtet, një vepër tjetër shumë rëndësishme juaja është edhe Tirana, 100 vite në pikturën shqiptare, dhe këtë vepër nga ke sillur të gjithë piktorët, të cilët kanë hedhur Tiranën në telaj, apo jo? Tirana, në fakt, ka qënë, ose më mirë themi qëndra e saj, ka qënë gjithmonë të rejse për artistët. Që kur kemi nga periudha e mbretërisë, kemi këta piktorët që studiuan si Gaceli, Mio, Kodra. Ata këtë qëndra kanë pikturuar kryesisht. Do të thonë pjesën e xhamisë, Malin e Dajtit. Dhe kjo ishte, si thosh, motivi kryesor që të roqi dhe pastaj dhe këta piktorët italian gjatë kohës dhe të pushtimit fashist, po dhe gjatë kohës së zogut. Po gjatë pushtimit fashist janë një grupi madhë piktorësh, si që është për shumë dhe i që api shkollën e vizatimi Mario Ridola. Së tërë këta i të req, i të rejqë të jeta, asaj kohë me ato veshjet Tiranës me ato shabit, me ato veshjet karakteristike, pazari për shumë i Tiranës, po themi ne, ose tregu, njëkosisht gjithmonë qëndra ishte pjesa atraktive e Tiranës. Sa piktor në të vërtet e kanë pikturuar në 100 vite Tiranën, në qovë se mund themi një numër? Qovë se do themi ne, nuk ka piktor mas në këtë pikturuar. Tiranën? Po pa tjetër, ato kush ishte në liceun artistik, ne kur ishim nxënës, pa tjetër që dilim dhe vizatonim Tiranën, po dhe në institut. Donë, nuk ka piktor që të këtë maruar, po themi ne, për mos të këtë pikturuar Tiranën si Tiranë. Pasaj qëndra është tjetër gjë, po se Tirana është pikturuar dhe nga kodrat, nga largë, për shumë Kamberi e ka bërë nga Dajti. Pa. Një përëndim të Tiranës, Skënder Kamberi. Po edhe piktori Mustafa Arapi e ka bërë nga kodrat e Liqenit. Donë, le të themi në të gjitha cepat e saj. Unë të them një gjë që në fondin e Galerisë Kombëtare janë 170 vepra kushtuar Tiranës. Në fakt, edhe vepra dedikuar skulptorit mirënjohur Janaç Paço është i mjaft, domethënse. E keni me Skënderbeun që është në Kruj, është një portret i jashtëzakonisht i bukur fakt.
E nai paco është sigur, është sigurisht që është një nga themeluesit bashkë me Paskalin të skulpturës moderne në Shqipëri. Këta të dy situash solën atë edhe artin monumental. Për shembull, Paco me këtë Skënderbeun është marrë 10 vjet, që nga viti 49 deri në 59-ën për të bërë Okuestrin, i cili fillimisht ishte menduar të ishte në sheshin Skënderbej, por meqense aty u vendos pastaj Stalini, u mendua të shkojë në Kruj ku kishte edhe një kuptim, ishte i qyteti Kruja, sikur qyteti Shqipërisë etj etj. U vendos Kruj dhe vërtet që aty që kur është vendosur ri aq bukur dhe është aq vërtet është shumë monumental. Dhe është nga portretet e Skënderbeut më të bukur. Në fakt, njihet shumë për nutët e ti. Dhe disa prej tyre, ju i keni këtu në album se ne e dim fatin e tyre që u thyen, apo jo? Po, Paco ka shumë vepra, por ajo që u bështë të thuash pak e ishtin nudot, pati një impact në publik. Paco duke u mësuar me, ka studiuar në Athinë, i kushtoi bukurisë femërore një cikël nudosh, mund të jenë 20 nudo, pak a shumë në madhësi natyrale. Një pjesë e tyre ruhen nga Ibiri, koleksionin familjar, kësa në galeri është një pjesë torsi e një nudoje. Aty ndjehet pastaj ajo plastika e ngrohtë e Pacos që është e veçantë. Ndjehet dashuria që ai ka ose kena admirim që ka bukurinë femërore në ato, se nudot e Pacos janë kryesisht të kolme, me forma të ngrohta, me forma të mëdha. Nuk janë elegantissimo, jo, janë forma të plota, po të shikosh. Është një skulptor që i ka dedikuar më shumë nudos, apo jo? Sigurisht. Po u dënua edhe për nudot? Ja, nuk u dënua për nudot. Nuk u dënua për nudot? Ja, Paco kishte një problem në vitet që po themi, mbas plenumit 4, që duket Paco me atë dashurin që kishte për artin, për skulpturën, i qonte edhe në nxënësit e liceut, i qonte në studio të shikonin nudot. Kjo nuk mund nuk ishte e tolerueshme në ato vite, po themi, dhe e thirën i than, të shi, ke bërë i gabim, ti e di që është ndaluar, mirë është që ti heqësh. Edhe, aqo detyrua pasaj që ti ashtu vetë i thyen te vetë. I ka thyer vetë, se kjo është drama më madhe, një artisti... Po vetë i ka bërë, se kush do ja thyen te ai. Kështu që kjo është drama e nudove të Paqos. Po të ishin do ishin një gjë e veçantë, për shumë. Kishe një koleksion me 20 nudo të bëra nga një mjeshtër. Kështu ka qënë fatë. Do ishte mrekulli që një koleksioni Paqos, për shumë, të kryoj një muzeu Paqo. Da i ka në koleksioni familjarë, për që ose, po themi në unë do thoja bashkia e përmetit të bënte një pavion me të kushuar Paqos do ishte shumë gjë e bukur dhe do ishte atraktive për qytetin. Ka vepra sa për të bërë një pavion? Të ruajtura mirë nga familjarët? Pa tjetër që ka. E mendojnë që mund të jetë një gjë e mirë, se një koleksion i mbyllur nuk ishte bërë asnjë njeriut. Si ka ardhur dëshira për të studiuar për artet pamore? Tashi, ashtu si që thatë ju, historia e jetës time, mas marimit të studimeve, unë u caktova mësus 4 fshatrat të Krujës, në Nikël, Rinas, Tjerek dhe Tapiz, e pësja vizatim. Kjo ishte fillimi i, si thua, viteve mas shkollës, mas akademisë.
realizimi pjesëmarrja në grupin e punës për muzeun e Krujës. Muzeun e Krujës bëri që të vi në Tiranë Institutin e Monumenteve me mbarimin e muzeut. Duhet ndalemi pak tek Muzeu i Krujës. Është një ndër muzeet edhe sot më të vizituarit në vend. Kur shkoni dhe sot, pasi keni punuar për atë muze, ke emocione ylli? Ai muze, ne ishim shumë të rinj. Më i madhi ishte Bashkim Ameti, i cili në atë kohë ishte 30 vjeç, në 79. Ne ishim nga 27, 26, ishim të rinj. Sa kishim 3-4 vjet kishim mbaruar institutin e lartë arteve. Kështu që ishte ajo ëndra, pasioni që ne punuam për ta bërë atë muze në thonjza ndryshe. Domthon, deshin të bënim diçka të veçantë, meqense në fakt ai është memorial, nuk është muze, sepse nuk ka artefakte të Skënderbeut përveç dy këmbanave dhe dy bombardelave, dy topave të vegjël. Ky vizion bashkëpunim me historianë, ne kemi pas historianët më të mirë të fushës, siç ishte profesor Kristof Frashëri, Luan Maltezi, nësa platformën e kishë bërë profesor Alex Buta, do në ishte bërë ajo platforma se si do ishte kjo muze. Dhe ne bashkëpunuam aq gusht me këta dy historianët që ishin pranë nesh, dhe ti thua kapëm atë feeling që ne menduam që ishte i duhuri, duke transformuar atë muze nga një muze që mund të ishte i zakonshëm, ato si që ishin atëre vitrina, fotografi, në një shtëpia e, po themi ne, e mbretit e Skënderbeut, duke i krijuar aty kancelarinë e tij, duke i krijuar dhoma princëve, bibliotekën, dhomën e emigracionit, një dhomë tjetër është e kështjellave të tij me hartë, çdo gjë është bërë me dorë. Pastaj dhoma e bashkëluftarëve Skënderbeut, ai korridori që është me ato bustet, deri ke pinakoteka, deri tek salla e fundit që është e hona e Skënderbeut brapa, me atë bazore djevin e realizuar më vonë nga domthon kjo Mira Kujovska. Ky muze u bë me një dashuri të madhe. Mund të them që për sallën e madhe që u shikoni sot mund të jenë bërë 10 variante. Po variantet bëheshin me laps, nuk bëheshin si sot me kompjuter. Në mënyrë artizanale. Atëherë ashtu ishte, se s'kishte as kompjuter, as... Dhe ne kishim në atë grupin e punës, kishim dy skicograf e Bileishit, dhe një arkitekt, të cilët na bërin hapjet e sallave në perspektivë, dhe hapjet i bërin ata. Dhe ne pasaj punonim me laps. Dhe ajo interesantja është që kur bënim variantet, punoj 2 javë. Kur dikush thoshte, për shembull, thonit ju, si duket ajo hikte dhe vazhdoi, filloi prapë. Vazhdonte nga e para. Nga e para. Kjo bëri që... Një punë shumë pasionante, besoj. Po, pa tjetër. Kjo bëri që dy autorët e arkitektë muzeut, që ishte Piro Vaso dhe Pranvera Hoxha, nuk në kanë bërë asnjë vërejtje. Krijuan një besim. Dhe ne e vazhduam këtë punë edhe për të justifikuar besimin, po dhe për ta bërë ashtu siç në thonjë të ndëronim. Në fakt, ne po bënim diçka tjetër. Po kur e shef sot? Po kur e shof sot? Ka nevojë mbase për pak, janë bërë 22 vite, apo jo, nga inaugurimi i ati muzeu. Ka ca gjëra që ne mendonim që do bëheshin më vonë. Për shembull, ke biblioteka, ne vum me lëkur, duke imituar librat e vjetër, ne vum kështu libra, po me faqe të bardha. Sot, për shembull, kur ka fotokopje, mund të fotokopjohen bibliotekë kombëtare, ose tek ai koleksionisti që ka Ylli Sula, që ka ato koleksionet e libra, i ka blerë ai. Po, libra të veçanta, po. Mund të bëhen, të vendosen. Dhe kush një studios, një dikush që do një jetë, për shembull, i ka aty. Ne për atë arsye vumë në një tavolinë aty në bibliotekë me dy karike, duke menduar një bibliotekë posaçërisht për Skënderbeun me botimet. Kjo mund të bëhet sot. E vërtet. Një tjetër është, për shembull, ke pinakoteka. Aty janë vënë
foto me ngjyra të veprave që kishte Galeria Kombëtare në fond për Skënderbeun, nga ekspozita e vitit 68. Edhe ato sot mund të bëhen kanavac. Të kthehemi sërish te artet pamore, po tashmë në Galerinë Kombëtare. Është një thesar i madh, ku ruhen mbi 5000 vepra arti. Të le të themi të zhanrëve të ndryshëm, kemi pikturë, kemi vizatim, kemi skulptur, të gjitha lloje që mund të jenë të arteve pamore dhe njihni mirë atë koleksion. Në të vërtetë sa vlerë ka në këndvështrimin tuaj ku ju keni punuar një jetë, le të themi, në galeri. Galeria Kombëtare në fakt është ashtu si thatë juve, është thesari i arteve pamore për Shqipërinë. Sepse në praktikën dhe botërore, po të paktën të Shqipërisë ishte që aty hapeshin ekspozitat kombëtare të nëndorit, se kështu ishte tradita atyre. Hapeshin për shembull kur muaji ishte me mbaronte me njëshi ishte përmjetori i partisë, kur mbaronte me treshi ishte për ushtrinë, kur ishte me katër ishte qlirimi. Pak e shumë përveç ekspozitave për shembull që ishin tematike, portretet, ekspozita e kushtuar portretit, ekspozita e kushtuar klasës punëtore. Janë bërë dy ekspozita për bujqësinë, po flas para viteve 90. Pra, duke qenë që kjo galeri që i hapi dyert në vitin 54 me 200 punime, u pasurua gradualisht kushteti nga këto ekspozita që hapeshin blinte. Veprat më të mira, kishte koleksion që përcjellte, me një komision specialistësh mbante në galeri. Kështu u pasurua vit pas viti me atë shifrën që thatë ju mbi 5000 vepra arti. 5000 vepra. Në qoftë se ne marrim koleksionin e Galerisë Kombëtare, flitet shumë që meqense jemi edhe në kohën e çlirimit, sa shumë i është dedikuar luftës dhe kur kanë filluar pikturat e para për luftën. Ekspozitat e para mbas çlirimit i takojnë vitit 46. Po. Aty kemi për shembull e ka bërë Paço, është dhe ke libri që keni juve. Portreti i par, ushtarak i Enver Hoxhës. Është në Alçi. Tema e luftës kuptohet që ka qenë nga temat që gjithmonë i kanë tërhequr artistët, meqense edhe lufta por sa mbaroi. Po. Do të themi që monumenti i par që ngrit mbas luftës është monumenti i partizanit që është që kemi aty në skulptur i Andrea Manos. Ai është ne e njohim partizani i panjohur. Po. Ai është bërë në 49-ën. Kjo është vepra që po më thoni ti Enverit? 46-ës? Ajo është. Kjo është vepra e parë dedikuar. Po. Kjo është me uniformë ushtarake. Pastaj Paskali në vitin 65 e bëri atë bustin që është i bardh ai. Që është me veshje civile dhe që pastaj ai vendoshte në çdo mbledhje solemne në shkolla, don u riprodhua. Ai është po themi ne busti zyrtar i Enver Hoxhës. Ka një dominancë pikturave që dominon lufta në këtë fond? Ka një koleksion me temë kushtua luftës antifashiste. Por ndër të parët, veprat ndër e para është ajo e bukur është e dinit, mëngjesi i 17 nëndorit në Tiranë, është ai partizani duke mbajtur një fëmijë në krah, do të thash djali i tij e ngre këtu. Pastaj është ajo në ishme dizajmit, rezjarit, partizan, është një vepër që gjithmonë është bëtuar, është komentuar, është nga veprat e para, kushtuar kësaj teme. Dhe me radhë, për shumëll, piktori që i ka kushtuar më shumë temës luftës është Fatmir Agjiu. Ajo edhe diplomën e ka bërë, po, kalimi divizionit Sulmus, e ka, kështu e ka i. Po, vepra e Diston Gjergos, e pika yjeve të mëngjezit, edhe ajo tem luftë ka. Është më vonë. Po, është më vonë, por e kam fjallën që edhe ajo tem luftë ka, po ka patur kritikim si vepër, pak pesimiste. Në vitin 71, është kjo ekspozita e 30 vjetorit të eminimit partisë, ku është ekspozuar dhe vepra e Diston Gjergos. Që i kushtoj luftës. Vepra e Disonit ka atë mënyrën e trajtimit krejt ndryshe nga
nga, po themi ne artistët e tjerë, piktorët e tjerë, që kushtonin këtë, në qofse do flasim për luftën, që kushtonin, që ishin më realiste, ishin më, ta quajmë ne më, si pas një shabloni, kjo ishte ndryshe, po të shikosh figurat aty, të cili është botën e ti, ajo partizania me atë lullën që e shikon, shu, ndëron, ky lautari që i bie lautës, ky partizan. Si ndërrimtar. Edhe atmosfera, ne s'kemi në i piktur, pikturuar natën. Kjo është e vetëmja e pikturuar me... E veçant. E veçant, pa tjetër. Një piktur e pikturuar natën është e Sadi Kacelit, që është kalimi në lumë i partizanëve. Por nuk ka kuptimin e natës aty. Ajo tregon atë, është pak, si thua, narrative, një temë. Kurse këtu është tjetër gjë, kjo është më simbolike, ka elementa të një arti më modern për kohën dhe për arti që bëhet në Shqipëri. O figura e verit, sa është dominante në pikturën shqiptare? Në koleksionin e Galerisë Kombëtare? Duke parë ekspozitat, shikojmë që ajo që thamë, ajo e Paqosh e 46-ës, pastaj nga vitet 50 deri në 60 mund t'jetë bërë 2-3 portete në skulptur, Lazar Nikola, ishin këto brezi këtyre skulptorve të shkolluar në këto shkollat perëndimore. Dhe një piktur është bërë piktur portret me uniformë ushtarake. Këto ishin deri në vitet 65. Pastaj shikojmë që me ardhjën e artistëve nga vendet lindore, filloi të dominoi pak tabloja kompozicionale. Dhe deri atëre, zakonisht në ekspozitat që hapeshin në Shqipëri. Që dominonte deri në atë kohë më shumë? Peisazhi. Peisazhi. Natyra e qetë. Peisazhi quhej panoramë. Kur filloi me dominuar më tepër doktrina, le të themi, e kohës? Pas viteve 65. Kur doli ky brezi si që erdhi nga Bashkimi Sovjetik. Edhe këta që mbaruan se instituti u krijuan i arti u krijuan 61-shin. Po. Dhe 4 vjet nga 65-a dolën diplomantët e parë. Më pas filloi të diktohet tema nga lidhja e shkrimtarëve. Temat ishin, puna ishte si do i trajtonin. Dhe temat kanë qenë që mbas qëllimit. Tema ishte, dishin, tema aktuale, tema historike dhe e luftës. Këtë tema historike, për shumë, është kushtuar një ekspozit 68-ën, për shumë, për Skënderbeun. Një ekspozit e tërë është bërë për Skënderbeun, që ishte 50 vjetori i vdekjes Skënderbeut. Pra artistës gjithë që do tajtonin, o do tajtonin temën historike, o atë bashkohore, që bëni këto me kooperativist, me ndërtusit, me si që janë. Sa dëmton kjo tematika koleksionin ose artin e vetvete? Ajo varet nga talenti artistit. Dhe sa ai deshte të dukej që ishte militant. Kemi piktor militant aty? Po ka, pa tjetër që ka. Për shembull? Po nuk është rasti të analizoj militantizmin. Po janë ata dijen që ata që i bëjnë ashtu skematike. Në rastin më do thosha ato që janë më këshu janë për shumull më ndryshe kemi Skënder Kamberi që janë më rebel po themi ne për shumull ke këtë Nestorio Nuzi këtë shkolla e Vlorës që quen në gjiu në një piktur që u paraqit në vitet 70 e ca në Gjibakalli pati një piktur me atë luftën kundër fesë që ishte shumë interesante, edhe jo ishte shumë interesante në trajtim. Këta ishin ata që e lëvizëm. Pak sa. Aqsa ishte mundësia. Ata temën e kishin, ajo ishte realizimi ishte ndryshe me ndikimet e artit perëndimor, domethënë. Kur marrim për të analizuar fondin e Galerisë Kombëtare të Arteve, nuk e bëjmë ftohtë.
fillojmë dhe i mveshim epitete, s'ka vler, është bërë kështu. Në të vërtet, duke qëndruar ftohtë siç jeni ju, ju jeni studiues dhe merrni përsipër më mirë se askush këtë. Sa vler ka i koleksion vetvete? Dhe a te i kaloj kohën për të patur vlera edhe në ditët e sotme? Koleksionet kanë disa vlera. Kanë vlerën historike, artistike, dhe po themi ne pasaj të ndarë si pas gjinive. Në rastin e koleksionit galeris, si shtash, ato janë mbledhur në vite. Pra, edhe në qofë se, po themi në vitet X ose vitet e para, shumë punime mund t'jenë të dobta artistikisht, kam vlerën historike sepse të regojnë kore arti në qëfar nivelli ishte atëhere. E dyta, kjo që po themi ne, për që tajtoje në këto ekspozitat e këtyre viteve? Mm. Pra, për studiusit, është interesante se po mos i kishim, ne zdo mund të analizonim e të ftistim atë që thatë juve, koleksioni, ore, qëra përmban? Atëre, pra, ato ruhen, dhe për këta arsye, dhe për anën historike, sepse dhjetë, jo gjithë koleksioni janë kryer vepra, por është, janë veprat një vazhde historike, po themi ne, tani bëhet 80 vjet apo jo, nga 24 deri 24, pra 80 vjet art i realizuar në Shqipëri. Në ato periudhat e veta, me ullje, me ngritje, me ku dolën disa figura, si që është për shumë Sali Shiaku, që gjithë pristi kur apesh ekspozita, qëfar do sjelli, për e të parë futi kompozimin me një figurë, se kishë bërë njeri. Dhe e vazhdoj në disa, se kishte Mis Sokolin, Vojë Kushin, ka të me atë vajza Rozafa, tjecën, është ajo të lumë Pushka o Pezak. Do mënë, ky krijoi një tjetër, themi, zgjidhje, një tjetër vizion. Kishte edhe disa piktor tjerë, si që ishte për shumë, si sashtë Skënderi, Kamberi, ose në pejsazh ishte Bashki Mameti, për shumë. Edhe Zef Shoshi në portret, besoj. Zef Shoshi ishte më klasik. Zefi ka realizuar shumë portrete. Ky Asan Albani. Të dy kanë bërë dhe në Enver Hoxha. Po, e kanë bërë. Po Zefi e ka bërë në mënyrë, se tje e ka bërë në mënyrë në vetë. Petro Kukushta ka të portretet interesante. Mm. Janë një numër artistës që Foto Stamo ka bërë portrete, se foto bënte portrete dhe pejsazhin. Foto s'ka bërë kompozime, portrete, pejsazhe. Sali Shiaku, për shumull, shquhet edhe për portrete, që i realizon këto portrete të mos të këtyre me veshje, me atë shamina, o portreti i famë shumë, që e ka pëlqej. Përsta ishe një grupë artistës që pastaj u fokusuan ke kompozimet, fokusuan, do më bënë më shumë, ose në ekspozitat kombëtare, prezentoheshin me kompozimet. Me qënë se jemi të çlirimi, lufta, a vjen patetike, apo ka dhe çlirësinë e saj? Që ose do ishte për të bërë, le të themi, edhe një ekspozit me asjell publikut, atë çfarë, piktorët e kanë konceptuar luftën, pa çka se kanë patur dhe peshën e ideologjisë e kohës. Lufta, në fakt, pak të në atë koleksion që kemi, e? Atë që kemi. Ka disa zgjidhje kompozicionale si pas artistëve. Ka momente të betejave, si që për shumull kemi Skroskën e Fatmira Gjiut, betejave, nuk e luftuar. Ka momente të fitoreve, është për shumull njëri është si që është ajo më ngjesi, i thamë që ngrej atë me fëmijën. Fëmijën aty, ose qlirimi i qytetit Shkodrës, e ka bërë Ismail Lulani, e ka bërë Anastasi, qlirimi Pogradecit, ka atë fitoren, grupi madhë i partizanve që ynë.
ose një tablo tjetër e këtij piktorit nga Elbasani ka të një figurë robi gjerman të ulur, ai do të ka disa mënyra të trajtimit të luftës. A është par patetikisht apo është e par dhe në mënyrë të çlirë të lufta? Është par me tani tablot e bëra për luftën janë nga piktorët që nuk e njohin nga afër luftën, e njohin nga leximet. Ata që njohin afër luftën ishte fotostamë, që ka qenë dhe komandant batalioni, që kanë marrë pjesë në luftë. Piktura e parë për luftën është Zef Kolombit, Masakrat, që është një pikturë që nuk është e mbaruar. Është një nën që ri pranë ati djalit të vrarë, që është e lënë për gjysmë. Është e vitit, më zgaboj, 48. Ajo është piktura e parë mbas luftës. Tabloja e parë kushtuar, po themi luftë Masakrat, edhe aty në sfond duken ato. Ka edhe nota romantizmi, një është kështu i kënduan luftës me një partizan që bio violinës. Do më shtajtuar në forma nga më të ndryshmet. Nuk kam parë të paktën që të ketë kështu pathos në një... Enveri është në luftë? Pak. Shumë pak? Është e Fatmira Gjiu, mësqymja pranverore. Pak është, nuk është shumë. Dua ta mbyllim më bukur. Nudo. Kemi koleksion nudo aty? Në galeri? E. Pak. Jo, pak. Shumë pak, me pulza e kemi, sepse ishte ndaluar, apo jo? Nudo kanë qenë të lejuara deri nga vitet 70 gjatë procesit mosimor. Nuk kanë qenë të lejuara të ekspozoheshin në ekspozita. Po, pikrisht, ndaj dhe nuk bliheshin. Mund të jenë blerë në ndorë, nuk është e thënë, po them, do më ti mund të shkosh... Sa nuk do kemi neve? Nuk mund të them këtë se... Nuk e themi dot. Nuk mund të... Kemi shumë pak, ka bërë një libër Gzim Qendro, Post Eva e quen. Për këtë temë që thoni ju për nuk do. Pastaj... Ta shqim basë viteve 90, ke plot, që zdo skulptor edhe piktor të bëjnë nuk do, nuk është më tabu. Pra, fondi galerisë është pak i mangët në këtë pikë, me këtë poetizmin femrar. Është i mangët, po mund të plotsohet. I kanë artistët në për... Fëmijët e artistëve i kanë në për studiot, në për ato koleksionet e familjes. Dhe mund të plotsohet, në qofë se do këtë interes nga ana e stafit galerisë. Ylli diskutohet shumë, ka pas artistë të cilët vërtet janë dënuar për pikturë, dhe a ka pas artistë të cilët guxuan më shumë për t'ju kundërvënë sistemit përmes pikturës? Këndë vështrimin tuaj që njëni mirë këta artë? Duhet të themi që në atë sistem që kaluam, gjërat ishin të qarta. Kush ishte ndaluar dhe kush lejoj. Njerëz që t'jenë kundërvën ose artistë, po flasim për artistët, që t'jenë kundërvën direkt, nuk besoj që të këtë pasur. Sepse, pse e themë të? Edhe Max Velo, që unë e kam pas mik dhe kam mik në kuptimin e marrëdhënieve, vizatimet e ti botoheshin tek revista Shqipëria e Re. Revista Shqipëria e Re ishte një revistë që botohej në 8 gjuhë. Dhe fillimisht shtypej në Kinë. Ai vizatimet e tij që nuk ishin realiste, ishin të stilizuara, botoheshin ke revista Shqipëria e Re. Pra, lejoi deri në Farsaku, shumë ekspresive, shumë të profesor Nagji Bakallit, ke kjo revista Shqipëria e Re. Maxi pasaj, ose kuptimin artistët, ishin ajtë të mënqur ose e kuptonin sa lejoj. Dhe në veprat e tyre, ata guxonin ajtë sa... Pranon të koha. Pranon të koha, ose lëvizdin me, po themi në kuptimin e realizimit, o i bënin impresioniste, o pak kubiste, por nuk e kalonin cakun. Pra me pak fjallë nësë kemi pas disidens. Abstrakte nuk ishte, Leontina. Piktura abstrakte nuk ka pasur në ekspozita. Ka pasur piktura me
temën e kohës të trajtuara o pak kubiste, ose pak ekspresive, ekspresioniste. Se ne mund të shohim artin në dy kënde, ato çfarë ekspozohej, por dhe ato që bëhej në fshetësi në studion e piktorëve. Kanë pikturuar ndryshe piktorët në për studio? Rezulton që pak janë ata që kanë qenë, që kanë bërë ndryshe. Siç është fjala e Alu Shimës, që i ka ruetur. Të tjerët pasaj nuk na japin shembuj, ose Maxi, që kishte atë koleksionin që kur u dënua, ju ndalua, ju... Ju dojgjën, 270 vepra ka deklaruar. I dojgjë vetë. Apo ja sekuestruan. Ja sekuestruan dhe ja dojgjën, në shkatruan. I bajtën atje në... Ali Oseku, për skenografit është dënuar. Për skenografit e operës, të pak të nëkëshu është deklaruar. Për cilën operë? Kur punon të skenografi. Ja, s'besoj. Pra nuk është dënuar kush për vepravër të i punëthua? Ato ishin pluse. Pluse. Kuse ato kresisht janë dënuar, pak në dhe një gjukimet janë bërë për agitacion propagandë. Nuk janë dënuar, por... Ajo shprej edhe pasaj në krimtari, në kuptimi që ishin ndryshe, po kryesisht janë dënuar për agitacion propagandë. Disidencë nuk kemi pas, po më thua, në artët pamore? Qo se quhet disidencë, kjo mënyra e trajtimit pikturës ndryshe. Qo se quhet disidencë, nuk e di a quhet disidencë. Je shumë i ftohtë, objektiv ashtu siç duhet jetë një kritikë arti. Unë mendoj që, po të shikosh, duhet... Të lexohet, domethënë ato që do merren mbas nesër me këtë punë duhet të jenë më të qartë, në kuptimin edhe të kohës si ishte. Njerëzit ose artistët si u adaptuan për arsye të ndryshme në veprat e tyre për ta pasqyruar atë realitet siç kërkohej ose siç ata e ndjenin, se kërkohej si duash, ai do e bëj si e ndjen. Dhe e treta është që duhet kuptojmë një gjë që të tërë artistët kur hynin në ekspozit, hynin që të vlerësoheshin, nuk hynin për të bërë disidencë. Ato një ekspozita që organizon të shteti. Nuk mund të hysh në shtetë të bësh disident shtetit. Është tjetër gjë sot, sot ti mund të bësh ku duash. Ashtu si që me nda. Jo, edhe mund të ekspozohesh ku duash, kurse atëre ishte një vënd ku ekspozohi. Dhe kur ekspozoheshin, ato kalonin disa juri. Fillimisht, për ekspozitat kombëtare hapeshin në qytetin ku banonin ekspozitat, atje ajo juria që shkonte, thoshte 1, 2, 3, 4, 5, o vinë në Tiranë. Dhe ajo që shkonte në Tiranë ishte shumë i lumtur, në kuptimin se po shkonte... E kuptoj qartë mendimin. Kështu që, tashi, mund bësh disidencë kur ti... Ke dëshirë të prezentohesh për balë? Ti mos u prezento dhe bëje në shti, se ti e dje që nuk mund dhe ta bëje... Sot shohim artin pamor i ka shumë ekspozita, po ka raste që ngelin pak në mendje. Si e shikon artin pamor sot? Artin pamor sot ka atë magjinë e madhe që ka i liri pa kufi, ka mundësitë e mëdha, që mund të shkosh të vizitosh muze, mund të shkosh të ekspozosh aty ku të pranojnë, duke aplikuar si shkojnë në bienale të ndryshme ndërkombëtare. Dhe, por, ka dhe i gjë që shumë artistë janë mësuar dhe presin nga shteti. Kjo mentalitet, fakt... Në kapitalizëm nuk pararrin shumë. Jo, normalisht edhe shteti duhet t'i ndihmoj, por që të presësh duhet guxosh, duhet të aplikosh, duhet të gjesh mënyrat atje ku të mbështesin aty. Duhet të trokasësh me fjalë. Plot tash edhe koleksionist, që unë kur kam shkruar për ta në Shqipëri janë rreth 100 koleksionistë. A s'ka shumë? Të heshtur edhe të dukshëm. Ka që... Nuk duan të dalin në pa. Nuk duan të dalin, ka doktor, ka avokat, ka nga më të ndryshmit. Dhe ata janë edhe blerësit e parë, që i koleksionojnë i mbledhin. Pra, ti që futesh në këtë fush, që është arti pamorë, duhet kesh lidhje me ta. Në qofë se ke mundësin, duhet bash një menagerin tëndë, që ajtë meret me galerit, të meret me,
si thuash, me menaxhimin e krimtarisht tënde. Fatkeqësisht ose pak ndodh kjo këne për arsye dhe nuk i kanë mundësit. Bashi menaxher duhet ta paguash. S'kemi ecur shumë në këtë pjesën e menaxhimit të artit, ky është fakt. Po do vi gradualisht. Cili është mesazhi që e brezit të ri të artistëve piktorëve, të cilët ndërrojnë për të përshfaqur jo vetëm brenda, por edhe jashtë vendit? Unë mendoj që ata kanë fatin që kanë një staf pedagogësh shumë të mirë. Por është puna e tyre, është pasioni i tyre, është vizioni. Nuk duhet të mërziten, se nuk t'i hap njeri dyerth, po nuk këmgule, po nuk punove fort, po nuk dhe diçka të re. Kjo është i garë. Ekspozitat janë ato që e pasqyrojnë dhe aty do vinë ata që do interesohen për ty, ose s'do interesohen. Ti aty e shikon veten, është i koncerti. Një, po flasim në kuptim muzikor, të vinë në koncert, të dëgjojnë, të ftojnë, të japësh një koncert tjetër, të ftojnë, do më nështë ajo testi jotë. Po, pos punove, që do ekspozosh? Shëmbulli, po themi ne i profesor Gazmen Lekës, është shëmbulli që për studentët duhet jetë vërtet një shëmbull që punon 12 orë në ditë. Se çfarë bën, ai e zgjedh vetë, temën nuk ja thot njeri, edhe artistët e rinë mund ta zgjidhin vetë. Çdo vit na surprizon. E kanë, nuk i, po. Na surprizon me pasionin dhe këmbgulin e tij. Kështu që vetë rinë duhet të kenë pasion dhe këmbgulje. Patjetër. Për t'i arritur dhe për dalë të shkëlqyer, qoftë brenda dhe jashtë vendit. Patjetër. Dhe ishte shumë kënaqësi që të kisha këtë pasmës natë. Faleminderit. Faleminderit juve dhe ju uroj për emisionin që i kushtojeni artit. Artistëve dhe figurave që ju mendoni që duan ose dëshironi të bashkëbisedojnë me juve. Faleminderit. Ishte vërtet kënaqësi.